A mund na përmendësh disa nga synetet e haruara? Tema e syneteve të haruara është temë me dy degzime. E para, synetet e haruara, synetet me cilat njerëzit kanë të bëjnë dhe për cilat ka argument të fortë dhe të fuqishëm, që pejgamberi sasim ka vepruar një gjë të tillë dhe në një kohë prej kohëve ky synet humbet. Dhe kemi diçka prej syneteve të haruara që është temë diskutueshme mes dietarëve, a është synet apo jo? Dhe vjen dikush tani në këto kohë dhe thotë jo, kjo është synet. Dhe ngul këmbë që është synet, duke u argumentuar se pejgamberi sasim ka bërë. Ndërkohë që ne kur i bëjmë për kufizimin synete, çfarë themi? Synet çfarë është? Tradita. Tradita e folur, tradita e vepruar, tradita e sjelljes e pejgamberit alayhisalatu wassalam. Ky është kuptimi i fjalës synet. Kur themi ne synet i pejgamberit alayhisalatu wassalam, çfarë kemi për qëllim? Synet për cilin ka shpërblim? Kemi për qëllim traditën fetare dhe traditën e adhurimit. Dhe nuk kemi për qëllim as traditën zakonore, as traditën kulturore, as traditën leksikore. Kemi për qëllim me fjalën synet traditën fetare të adhurimit Zotit. Kështu që janë shumë gjëra që pejgamberi sa më ka bërë si pjesë e natyrës njerëzore, s'kan lidhje me atë që ne i themi sot synet. Dhe ka shumë gjëra që pejgamberi sa më ka bërë se ka qenë kultura e tillë, kjo nuk ka lidhje me atë që ne i themi synet. Dhe ka gjëra që pejgamberi sa më ka bërë sepse jeta ishte e tillë, dhe kjo s'ka lidhje me atë që ne i themi synet. Ka gjëra që ka bërë se ashtu vepronin gjithë njerëzit, edhe kjo s'ka lidhje me atë që ne i themi synet. Ore ka gjëra që ka bërë se ashtu shijonte pejgamberi sa sem, por kjo nuk ka lidhje me atë që është synet. Dikush thotë jo, unë do ta bëj pse e ka bërë pejgamberi sa sem. Allahu ta shpërbleft, po ti nuk mund të thush që njerëz bëjeni këtë. As nuk mund të thush që kush e bën këtë ka sevap dhe shpërblim. Për këtë arsye disa njerëz te kjo fjala synetet e harruara e teprojnë disa gjona dhe shkojnë në ekstrem. Pse se thotë pejgamberi alayhis salam e ka bërë këtë gjë, Zotni, nuk mjafton e ka bërë. Përveç fjalës e ka bërë, duhet që ta ketë bërë rregullisht. Përveç fjalës e ka bërë rregullisht, duhet të ketë thonë pejgamberin sa më që kush e bën këtë gjë ka se vatë me shpërblim. Për shembull, për gjërat që pejgamberi sa më ka bërë si pasojë e kulturës, ka qenë veshja. Ja. Përveç se disa kufizimi që ai ka vënë në veshje, siç është avreti, siç është s'do të kaloj këtë pjesë, siç ka thënë nuk duhet të jetë për mendafshi, për meshkujt e tjerë e tjerë. Nuk duhet jetë të i dukshme, për femën duhet jetë 1, 2, 4, 5, ok. Nësa gjërat e tjere ka bërë si pjesë asaj kulture, për këtë arsye, tha njoni dikujt dhe me drejt, që ngullë të këmë që pa tjetër njëri ju duhet veshi kamis, që la bje, si një synet i harruar, i tha po mire, Buxhehli, ditën që është vrarë, ka qeni vesh me zhelabije. Tha një, Buxhehli po e bëndë për synet, apo ajo ishte rroba e Buxhehlit atë ditë, ishte rroba e tij. Pejgamberi sa ka vesh atë rrobë që vishin njerëzit. Po nuk ka thënë se kështu duhet të jetë patjetër. Po ka porositur për të bardhën, është gjë tjetër, ka ndaluar nga mndafshi, është gjë tjetër. Ka thënë që duhet të jetë avreti musliman të mbuluar, kjo është gjë tjetër. Pra ka kuvizime dhe ka gjë që janë ose thotë ai thotë Enes ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu thotë asnjëherë nuk më ka shijuar thotë kungulli. Kungull. Deri sa pashtë thot, kur shkova një ditë që shoqërova pejgamberin e Islam dhe i ofrun për drek një gjell me kungull, e pash dorën e pejgamberit e Islam që gjurmon të thot kungullin. Nga jo ditë, thot, e pëlqeva dhe më ka shijuar. Tani, që të regon kjo? Kjo të regon dashuri, do më dashuri jo ekstreme. Dashuri e fortë, dashuri e madhe shumë për pejgamberin e Islam. Do thonë e deshti kungullin se pejgamberi sa se mi pëlqente ju hapë edhe këtë oreksi për kungullin. Pa mund të thosh ti që
haj shkungull është për sunete, s'ka lidhje. E qartë, pra ka gjëra që pejgamberi s'i ka bërë si pjesë e kulturës, e traditës, orë si pjesë e shijes ti. Tërke s'ka të bëj. Ose mund të fjenë çështje traditë dhe dallimi, për shembull, thotë për shemb për gjonave, për këtyn e gjonave që janë hapja e këmishës. S'ka lidhje me fe as me gjon. Etj, etj. Pra kjo është ideja. Kështu që le të futemi edhe një herë në temë, prej syneteve të harruara, dy synetet mas abdesit. Prej syneteve të harruara, mos falja namazit natës. Pa rregullësia në vitër. Për syneteve të harruara, namazi duhas. Për syneteve të harruara, mos agjërimi i tre ditëve në çdo muaj. Për syneteve të harruara, mos agjërimi të honës dhe i tejtës. Për syneteve ekstreme të harruara, mos bërja e rregullt e dhikrit mas namazit. Qohet vllaj dhe arras rapit mas namazit dhe nuk bën dhikrin, nuk non asare e jetën kursi, minimalisht. Prej syneteve ekstremisht të harruar është dhikri i mëngjesit dhe dhikri i darkës. Dhikri kur dalim prej shtëpie, dhikri kur hipim në automjet, dhikri kur futemi në sa gjëra janë synete të harruara. Për këtë arsye është mirë që njeriu vazhdimisht të pyesi dhe vazhdimisht të këshilloj për ringjalljen e synetit të pejgamberit alayhisalatu wassalam, sepse pejgamberi sa ose kur foli për brezat që do të vinë më vonë, tha shpërblimi i tyre është sa për 50 sahabe. Dhe kur pyetën ata pejgamberin e Zotit 50 sahabe apo 50 prej tyre, tha jo 50 sahabe. Dhe kur ka përmend cilësitë e tyre, thotë të thotë pejgamberi sa ose ata cilët ringjallin atë që ka vdekur prej synetit tim, atë që ka humbur prej synetit tim. Shumë prej syneteve të humbura ka qenë atika për fëmin, ka qenë për men. Elhamdullah është një gjallë së synet, elhamdullah. E shumë gjëra të tjera, dhe më tonë. Atër një gjallëja e synetit është shpërblimi ma nga Zoti, sepse kush e një gjallë një synet dhe e marin të tjera të këtë synet dhe e zbatojnë, i vjen shpërblimi personit, po njëkohësisht e ka përfshirë dhe fjala e pejgamberit alayhisalatu wassalam, një prej tyre sa 50 për jush, than 50 për nesh apo 50 për tyre, tha jo 50 për jush, dhe tha në cilësitë e tyre ata të cilët ngjallin ose kthejnë në jetë atë që ka humbur nga syneti, atë që ka humbur nga tradita ime.